Mirëmbrëmat, nderuar televizionistë, nisim emisionin qendror të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të jeni me trejat në të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Olti Rumbullaku, ekspert për çështjet e ekonomisë, do t'i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetarës Klara Dervishi. Publikohet paketa që Ministria e Drejtësisë pritet i dorëzoj prokurorisë për ta shpërsuar dënimet për veprat penale të kryera nga mosha të reja. Lajmin e konfirmoi një ditë më parë ministri Nasip Naçi, ndërsa sot janë publikuar propozimet për ndryshimet e neneve në kodin penal. Rritja e kriminalitetit tek moshat e reja ka detyruar qeverinë shqiptare dhe më konkretisht Ministrinë e Drejtësisë të kërkojë ashpërsime për veprat penale të cilat parashikojnë dënime të rënda. Në një dalje për mediat, ministri Nasip Naço ka bërë me dije se do të kërkojë nga prokuroria që të aplikojë nenin 58 gjysmë liria. Ky nen konsiston në faktin se për dënimin deri në një vit burg dhe për shkak të detyrimeve të të dënuarit, gjykata mund të vendosë ekzekutimin e vendimit me burgim e gjysmë lirie. Pra, personi i dënuar kthehet në burg pasi të ketë kryer detyrimet jashtë. Një tjetër nen është ai 59 pezullimi ekzekutimit të vendimit me burgim dhe vënje në provë për shkak të rrezikshmërisë së ulët të personit, moshës apo problemeve të tjera. Kur është dënuar me 5 vjet burg, gjykata mund të urdhërojë që i dënuari të mbajë kontakte me shërbimin e provës dhe të vihet në provë me kusht që gjatë kryerjes së provës të mos kryej vepër tjetër penale. Po në nenin 59.a, Ministria e Drejtësisë kërkon që të aplikohet edhe ajo çka paraqet ky nen. Pra, qëndrimi në shtëpi, kjo parashikohet në ato raste kur personi është dënuar me 2 vjet heqje lirie ose kur është kryer një pjesë e dënimit, ndërsa neni 60 ka të bëjë me plotësimin e nenit 59, në të cilin i dënuari duhet të plotësojë disa kushte në momentin që të vihet në provë. Neni 61 dhe ai 62 gjithashtu tregojnë detyrimet e provës dhe në rast shkelje gjykata merr masat përkatëse. Neni 63 parashikon pezullimin e ekzekutimit të vendimit me burgim dhe detyrim për kryerjen e një pune me interes publik. Kjo ndodh në ato raste kur personi nuk ka rrezikshmëri të lartë nëse vepra penale e kryer e lejon një gjë të tillë. Lirimi me kusht është një ndër kërkesat e Ministrisë së Drejtësisë drejtuar prokurorisë së përgjithshme. Neni 64 e parashikon një gjë të tillë në të cilin tregohen edhe kushtet që duhet plotësojë dënuari për të përfituar. Nëse i dënuari vuan dënim për jetë, nuk mund të përfitojë nga lirimi me kusht. Kjo parashikohet edhe në nenin 65 të kodit penal. Këto janë disa nga nenet e kodit penal për të cilat ministri i drejtësisë Nasip Naço është shprehur se do të përbëjnë politikën e re të dënimit. Në këtë frym janë edhe ndryshimet në kodin penal të bëra në vitin 2008, 2010 dhe 2012, si dhe në vitin 2013 duke përmirësuar ndjeshëm parashikimet e kreut shtat alternativat e dënimit me burgim. Kryeministri Edi Rama në një takim me fëmijët e policëve të rënë në krye të detyrës në Durrës ka bërë publik vendimin më të fundit të qeverisë për dhënien e një sigurimi shëndetësor të ri për punonjësit e policisë. Sipas kreut të qeverisë shqiptare, me këtë vendim është marrë përsipër për të paguar një paketë e veçantë për të garantuar një trajtim sipas standardeve europiane. Sapo kemi firmosur sot një tjetër vendim të qeverisë duke i hapur rrug trajtimit special të cilit do prej tyre që do tjetë nevoj për kujdes shëndetësor dhe duke garantuar që për çdo vizit, për çdo kurim, për çdo operacion, për çfar do lloj nevoje që të gjithë pjesëtarët e këtyre forcave do të kenë në mënyrë që të garantohet plotësisht kujdesi maksimal shëndetësor i tyre, shteti do të paguaj një sigurim të posaçëm shëndetësor. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë ka rrëzuar amendamentin e propozuar nga LSI për të ulur në 10% tatimin e fitimit për biznesin fason nga 15% që është parashikuar në paketën fiskale të qeverisë. Komisioni në fjalë ka vendosur që taksa e banimit të mbetet 10 lek për metër katror, ndërsa për biznesin 40 lek për metër katror. Në kuadër të diskutimeve që po bëhen në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë për paketën fiskale që shoqëron buxhetin 2014, shumica në këtë komision ka lënë në fushi propozimin e bërë nga Ministria e Financave për rritjen me 15% të tatim fitimit për biznesin fason. Deri më tani, tatim fitimi për këtë biznes ishte në nivelin 10%. Në këtë mënyrë, Komisioni Parlamentar i Ekonomisë ka hedhur poshtë amendamentin e propozuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim, parti kjo në koalicionin qeveritar për mos ndryshimin e taksës së tatim fitimit. Po gjatë kësaj mbledhje, Ministria e Financave propozoi që të mos aplikohet rritja e taksës së banesave për godinat e pashitura, duke argumentuar këtë kërkesë me faktin se shumë apartamente të përfunduara janë ende stok për shkak të mos shitjes së tyre. Komisioni e pranoi propozimin e zëvendës ministrit të Financave Ervin Mete, duke marrë me këtë rast edhe aprovimin e deputetëve të opozitës të pranishëm në mbledhje.
Komisioni i Ekonomisë vendosi që taksa e banimit mbetet 10 lek, ndërsa taksa për ndërtesat e biznesit të bëhet 40 lek. Komisioni i Ekonomisë vendosi edhe futjen e akcizës të pijeve energjike, duke kërkuar që ligji të ketë efekt paraveprues për të mos lejuar abuzimet nga grosistët. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha bëri publike 39 amendamentet që duhen aplikuar sipas tij në buxhetin e vitit 2014. Jetë fjalës së tij Basha deklaroi se këto janë vetëm premtimet e Partisë Socialiste gjatë fushatës zgjedhore. Partia Demokratike ka shprehur edhe një herë sot qëndrimin e saj të sipërmarrësve dhe të grupeve të interesit kundër paketës fiskale dhe buxhetit, për këtë ka depozituar në kuvend 39 amendamente për projekt buxhetin dhe paketën fiskale. Nga konferenca për media, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha theksoi se ky akt bëhet në respekt të zërit të qytetarit që pret përmbushjen e premtimeve të Ramës për të cilat e sollën edhe në pushtet. Asnjë kryeministër në botë nuk do të guxonte t'i referoj botërisht një mega gënjeshtër të prodhuar në oficinën e tij të thashëthemeve dhe shpifjeve siç guxon ai. Po të kishte 1 miligram të vërtetë se pas ka ulur taksën e fitimit nga 22% në 15%, si përmarja dhe ndoshta dhe unë, bashkë me ta, do t'i thurnim lavde këti çlirimtari. Por si përmarja është në revolt të tre fisht, spari sepse rritja drastike 50% e taksës fitimit asgjëson çdo mundësi për zhvillim dhe rritje. Basha ka numëruar të gjitha amendamentet e depozituara nga Partia Demokratike për paketën fiskale dhe buxhetin, ilustruar me premtimet e Ramës gjatë fushatës elektorale, ndër të cilat përmendim propozimin e Partisë Demokratike për uljen e shpenzimeve bazë të shportës, legalizimet falas në zonat informale, shëndetësi falas, heqjen e taksës për inputet bujësore e të tjerë. Dhoma e tregtisë mbështet propozimin e Lëvizjes Socialiste për integrim për tatimin me 10% të biznesit fason. Sipas Nikolini Jankos, ky propozim për pasurerit nuk do të sjellë debate nga subjektet e tjera private. Dhoma e tregtisë vlerëson pozitivisht propozimin e Lëvizjes Socialiste për integrim mbi tatimin e të ardhurave mbi biznesin fason. Në një konferencë për shtyp kreu i këtij dikasteri Nikolin Jakaj, u shpreh se biznesi fason kërkon një mbështetje nga ana e qeverisë dhe politikës shqiptare. Sipas tij, ndihma që Lëvizja Socialiste për integrim propozoi për fasonerin nuk do të sjellë debate nga subjektet e tjera private. Dhe të shpreh vlerësimin ton maksimal për angazhimin e LSI-s për të reflektuar në paketën fiskale amendimet për biznesin fason, duke vlerësuar këtë biznes si një ndër sektorët më të rëndësishëm që ka nevojë për kujdesin dhe mbështetjen e politikave qeveritare. Nuk mendoj që do ketë reagime nga sektorët e tjerë, është një sektor që realisht ka nevojë për mbështetje dhe stimulim të politikave qeveritare. Ja ka shtoi se në janar të vitit 2014 dhoma e tregtisë do të hartojë një plan marrëveshjeje me qeverinë për rimëkëmbjen e ekonomisë dhe zbatimit të ligjit. Ajo çfarë ne në janar do bëjmë si sipërmarrje private në tërësi të gjithë shoqatave të biznesit do jetë një pakt i ofruar për qeverinë lidhur me formalizimin e ekonomisë, me luftën kundër evazionit dhe kontrabandës, me funksionimin e ligjit dhe të barazisë ligjore, si dhe me krijimin e kushteve të duara për konkurrencë. Ndër të tjera, Jakaj pohoi se viti 2013 ishte viti i thellimit të krizës ekonomike, çka solli dhe rënjen e investimeve nga bizneset vendase dhe të huaja. Edhe Bashkia e Tiranës ka vjuar me diskutimet për buxhetin e 2014, por mungesa e kryetarit të bashkisë Lulzim Basha ka krijuar debate në Këshillin Bashkiak. Kryetari i Këshillit Bashkiak të Tiranës Aldrin Dalipi ka akuzuar kreun e bashkisë për sjellje mos përfillse ndaj Këshillit duke mos u paraqitur në Këshill. Këto akuza erdhën në mbledhjen e ditës së sotme të Këshillit Bashkiak për të diskutuar lidhur me buxhetin e vitit 2014. Kreu i Këshillit tha se kryetari i bashkisë duhet të gjejë kohën për të marrë pjesë edhe në Këshill. Unë gjykoj që në momentin që thëritet Këshilli, këshilltarët duhet të jenë korrekt me orarin. Ju sigjeroj nëse ka këshilltarë të cilët e ndjejnë veten që kanë një detyrë dytësore këtë gjë, të japin rrugët tjerëve që kanë nevojë të shfaqin një detë tyre apo të kenë aftësinë që ta bëjnë funksionoj mirë këtë këshill bashkiak. Nga ana tjetër, nën kryetari bashkisë së Tiranës Eno Boz do kërkojë nga të majtët që vëmendja të përqendrohet te buxheti i vitit 2014 për të mos e kthyer mbledhjen në akuza politike. Zonja Zotrin, sot Këshilli Bashkiak i Tiranës merr shqyrtim dokumentin më të rëndësishëm të vitit, dokumenti i cili përcakton linjat e zhvillimit të qytetit në 3 vite të vijim, ndjek prioritetet strategjike të shpallura, mbështet zhvillimin ekonomik dhe social të Tiranës, nxit punësimin dhe shpirtin e sipërmarrjes dhe financon
mekanizma për të dhënë përgjigje problematikave sociale të shtresave të nevojë dhe atyre të marginalizuara. Në emër të këshilltarëve të djathtë, Ferdinand Poni e cilësoi të pavend ndërhyrjen e kryetarit të Këshillit Bashkiak Dalipi, duke theksuar se në seancë ndodhet nën kryetari i bashkisë që do t'i jap të gjitha shpjegimet e nevojshme për projekt buxhetin e Tiranës. Pas masës arestit me burgër, sekuestruar dhe dokumentacioni për tendrat e bashkisë të Kamzës. Në seancë me dyert të mbyllura, e cila ka zgjatur rreth 2 orë, Xhelanziu ka deklaruar se është i pafajshëm. Vazhdojnë hetimet ndaj kryebashkiakut të Kamzës Xhelal Mziu. Pas saktimit të masës arrest me burg për kryebashkiakun, policia gjyqësore ka sekuestruar dokumentacionin për tenderat. Në seancën me dyert të mbyllura, e cila ka zgjatur rreth 2 orë, Xhelal Mziu ka kundërshtuar akuzat e ngritura ndaj tij, duke deklaruar se është i pafajshëm. Kryetari i bashkisë Kamës u arrestua mbrëmjen e së premtes, pasi akuzohet për pabarazinë në tenderin e ndërtimit të rrugës Valia Siri Laknas. Akuzat të rëndojnë edhe ndaj drejtorit juridik të bashkisë Kamës, Alti Hoti, i cili është shpallur në kërkim. Rreth 800 milion lekë të reja ka qenë fondi i segmentit rrugor Valia Siri Laknas, dhe Mziu akuzohet se ka skualifikuar ofertën më të ulët, ofruar në një kompani, duke e lënë tenderin një kompanie tjetër, e cila kishte ofruar rreth 200 milion lekë më pak, se sa shuma prej 800 milion lekësh. Kreu i bashkisë Kamës, Xhelal Mziu, është vënë në pranga në akuzën e korrupsionit. Gjykata e apelit ka marrë në shqyrtim dosjen Puka, ku 6 antarë të gjykatës së Pukës tundën themelet e drejtësisë pas skandaleve të korrupsionit. Po shqyrtohet në gjykatë apeli 6 arrestuarve në lidhje me skandalin e gjykatës së Pukës. Për seancën e sotme janë parashikuar 4 shqyrtime për Meliha Kuka, Pollum Prenci, Liliana Shkjau dhe Faris Gjurgji, ndërsa apelimet për Fran Dashin dhe Dëfrim Prençin do të shqyrtohen të hënën. Deri më tani gjykata e apelit ka shqyrtuar apelin e ish-kancelares Meliha Kuka, për të cilën la në fuqi masën arrestit me burg. Ndërkohë vazhdon apeli për 3 arrestuarit e tjerë, Pollum Prenci, Liliana Shkjau dhe Faris Gjurgji. Në 12 dhjetor është arrestuar dhe ish-kryetari i gjykatës së Pukës, Shtefën Leshi, i cili akuzohet se në bashkëpunim me 6 arrestuarit e tjerë ka ndërhyrë në procedurat ligjore për ndryshimin e masës së sigurisë ndaj të arrestuarve nga arrest me burg në detyrim paraqitje me qëllim për të përfituar shpërblimin financiar. Ish-kreu i gjykatës Puk nuk ka apeluar ende masën e sigurisë së dhënë ndaj tij nga gjykata e Tiranës. Skamja dhe Mjerimi kanë bërthyer prej vitesh çiftin pensionist Karamalliu në zonën e Pojanit të qytetit të Korçës. Edhe për këtë vit rryeza e tyre për festat e fund viti do të jetë bosh, pasi dy të moshuarit nuk kanë asnjë të ardhur. Papunësia, varfëria, Mjerimi dhe Haresa janë ulur këmkrysh në familjen Karamalliu, e cila jeton në Pojan të Korçës. Ata janë dy pensionistë të cilët prej shumë vitesh nuk mund ta festojnë dot ndërimin e viteve për shkak të mungesës së parave. Bashkimi dhe Rabia jetojnë në këtë godinë prej shumë vitesh, një godinë e rënuar dhe pandryqim. Rabia, edhe pse në moshë të thyer, thotë se arrin të mban frymën gjallë nëpërmjet mbretjes e kanoçeve, në përfushat e plerave të fshatit. Po i qas me një vend nuk marrim ne tash. As ditë të ardhur kemi ne, shesim ashtu kapaçka, po mbledhim të ne keçka. Kapaçka? Edhe hambuk. As kem nuk marim neve, as gjep për gjep fare iq. Jemi me dit halë, as një njëri nuk në ndimoj neve. Për vitiris kemi as gjep. Ne vëm në për plera atjere, mëm plerat, gjem, qartë gjem, bushin feska, marim 1.000 leka, marim 2.000 leka, am buko. Ndërsa bashkimi nuk mund të punoj, pasi prej vitesh a i ka pësuar një paraliz në këmë, ndërko që pohon se edhe pagesën e invaliditetit i a ka ndërprer. Qikuru bëra sa kapë për 25-26 vitë. Kur u theva ka më brasa kate, dhe më gjendje shumë pa punë, as me gje, ato që kisha dhe ato mi prenë, të eshim beta, as me në tardu, ato që kisha ato ma prenë. Edhe kjo video të kalojnë në gjumë për këtë qiftë vetmuar, të cilët nuk presin asgjë nga 2014-a. Shpresat e tyre janë ndrydhur nga varfëria e tej skajshme, e cila nuk lejon që në këtë shtëpi të errët të depërtojnë atmosferat e festës. Vjen teme të tjera materiale nga bota. Një shpërthim i fortë në qendër të Bejrutit ka vrarë ish-ministrin e financave të Libanit Mohamed Qatah. Pamjet tronditse tregojnë zjarrin që ka përfshirë disa makina, teksa paniku ka mbërthyer të gjithë zonën.
Një shpërthim i madh në qendër të Beirutit i ka marrë jetën ish-ministri të financave Mohamed Chata dhe 4 personave të tjerë. Aktualisht ai ishte këshilltari i ish-kryeministrit Saad Hariri. Shpërthimi në Beirut dëmtoi disa ndërtesa, shumë makina u përfshin nga flakët dhe njerëz të shumtë u plagosën. Konflikti sirian ka rritur tensionet me sekteve fetare në Libani. Militantët shiit libanez ose siç njihen ndryshe me emrin Hezbollah kanë dërguar trupa në Siri për të mbështetur qeverinë e Bashar al-Assadit, i cili vjen nga një nëndege shiitëve islamik. Nga ana tjetër, shumë nga grupet rebele siriane që luftojnë kundër Assadit janë të lidhura me Al-Qaeda. Muajin e kaluar u sulmua edhe ambasada iraniane në Beirut. Irani njihet si mbështetës i Hezbollahut. Chata u bë ministër i financave në vitin 2008. Pasi Saad Hariri humbi kryeministrin në fillim të vitit 2011, Chata ishte këshilltari i tij i lartë. Tronditet besimi i tregjeve financiare në ekonominë turke. Krahas monedhës dhe obligacionet e qeverisë turke dhe tregu i aksioneve të vendit u vënë nën presionin e madh të shitjes, pasi një pjesë e investitorëve të huaj janë larguar nga tregu. Skandali i korrupsionit në Turqi ka tronditur besimin e tregjeve financiare në ekonominë turke. Vlera e lirës ra në nivele shumë të ulta kundrejt dollarit. Krahas monedhës dhe obligacioneve të qeverisë turke dhe tregu i aksioneve të vendit u vënë në presionin e madh të shitjes pasi një pjesë e investitorëve të huaj janë larguar nga tregu. Turqia për një javë është goditur nga një skandal korrupsioni i cili ka kthyer në krizë qeverinë. Kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan, i cili ndodhet në një tursni të madhe, akuzon gjyqësorin dhe policinë se ka një skenuar aferat e korrupsionit për të dëmtuar qeverinë e tij. Të arrestuarit akuzohen se janë pjesë në një rrjet kriminal, i cili thuhet se ka organizuar dhënien e rishfeteve politikanëve për të mbuluar bizneset e paligjshme. Kreu i partisë opozitare më të madhe në vend akuzoi Erdogan se kërkon të krijojë një shtet brenda shtetit, duke i mbajtur të blinduar ministrat e tij. Demonstruesit në Stamboll, Ankara dhe Izmir i bën thirrje Erdoganit të jap dorëheqjen. Qeveria në Ankara është e korruptuar tërësisht, ajo është pa aftë të reformohet, është konkluzioni i shumë demonstruesve. Bujë në Turqi ka bërë dhe zëvendësimi i prokurorit të Stambollit Muammer Akas nga hetimet për korrupsion. Në Muzeun Historik Kombëtar janë ekspozuar fotot e Shani i Malcive. Me përmasat vogla të bëra rreth 70 vjet më parë, ato tregojnë portrete e malcorës, si dhe pejsaje mahnitëse të zonës së Veriut. I thonin fotografi Malcive, sepse me aparatin e tij rrëfeu një pjesë Shqipërie, atë që shumë pak e njihnin. Shan Pici, fotografi i Malcive, kështu titullohet edhe kjo ekspozitë, e cila sjell jo vetëm një natyrë të mrekullueshme, por edhe portrete malësore të ashpra sa vetë malet ku ata jetonin, e me qindra foto të cilat pasqyronin kronikën e jetës reale, popullore të kohës, varfërisë dhe të pabarazisë burr-grua. Në Muzeun Historik Kombëtar është çelur ekspozita Fotografi i Malcive Shan Picit, një ekspozitë e cila pasqyron jo vetëm një natyrë të mrekullueshme, por edhe portrete malësorësh. Në këto vepra fotografike arti, që janë realizuar me mjete të thjeshta të kohës, edhe sot ndihet i njëjti emocion e kënaqësi në komunikim me imazhin e fiksuar 70 vjet më parë. Kemi të bëjmë me portretet e parë psikologjik të tregës së Veriut në fotografinë shqiptare. Portrete personazhesh dhe peisazhe mahnitëse të zonës së Dukaqinit apo Valbonës janë ato që sot trashëgojmë ende. Fotografitë origjinale të Shan Picit, ndryshe nga këto, kanë përmasa shumë të vogla, 4-6 cm. Veprat do të qëndrojnë të ekspozuara në Muzeun Historik Kombëtar deri më 28 dhjetor e më pas në muajin shkurt në Shkodër. Prej shumë kohësh, stafi i televizionit Channel One ka punuar me përkushtim dhe shumë dashuri për teleshikues për të sjellë një mbrëmje fantastike në natën e ndryrimit të viteve. Në Channel One do t'i gjeni gjithçka që ju dëshironi, që nga informacioni, filmat për fëmijë dhe të rinj, filmat më të fundit të Hollywood, por dhe spektakël të pazakont mbushur me humor dhe muzikë. Mos u shkëpusni natyrisht nga ekranin Channel One, ku do të gjeni botën e mrekullueshme të një mbrëmje të veçantë. Channel One është profilizuar dhe e konkretizuar qartazi në tregun mediatik si një televizion ambicios, konkurues dhe shumë profesional, që gjeneron çdo ditë jo vetëm profile të veçanta informacionesh dhe emisionesh, por spikat edhe me një larmi programacioni. Prej kohësh, i gjithë stafi televizionit Channel One ka punuar me përkushtim për t'ju dhuruar teleshikuesve mbrëmje të veçanta në ditët festive të ndërimit të viteve. We love it all the more, and now we're back to get along.
Departamenti Informacionit do të vijojë edhe gjatë ditëve të ndërrimit të viteve t'ju mbajë të informuar për gjithçka ndodh në hapësirën shqiptare por edhe ato botërore. Duke sjell informacionet më të fundit, informacionit do të jenë të pafund me qëllimi është vetëm një, t'ju mbajmë të informuar. Dhe nëse keni vendosur të mos i bëni pushimet në Shqipëri, mjafton të klikoni në adresën tonë të internetit channelvizuan.al për të mësuar gjithçka nga çdo cep i Shqipërisë nëpërmjet ekranit të televizionit Channel One. Por si çdo mbrëmje, ndërrimi vitesh, të gjithë ata që kanë zgjedhur të festojnë pranë vatrave të tyre familjare, kanë nevojë të dofrehen, të harrojnë mbase kujtimet jo pozitive të vitit 2013 që po lën pas, e të kujtojnë momentet më të bukura, si dhe të thurin ëndra, dëshira dhe shpresa që viti 2014 që po vjen të jetë shumë më i mirë për ta. Dhe nuk ka më bukur që këto emocione që enden gjatë trokitjeve të gotave me verë, të shoqërohen në sfond me humor dhe muzikë. Për këtë, Channel One ka përgatitur një përzgjedhje mjaft të veçantë humori, ku personazhe të ndryshme të jetës politike, sociale dhe të artit shfaqen krejt ndryshe nga ajo që ju të nderuar televizionistët e njihni. Nuk do të mungojnë edhe kamerat e fshehta, të cilat sjellin momente mjaft befasuese plot humor. Momente të spikatura të mjaft figurave politike vijnë plot humor dhe qesëndisje, edhe nga departamenti i informacionit sa i përket veshjeve, fjalorit që politikanët përdorin apo edhe për kujdesin që ata kanë për imazhin. Jashtë vëmendjes së Channel One, nuk janë as fëmijë dhe të rinj. Një program mjaft selektiv është përgatitur për ta, duke filluar që nga filmat si dhe emisionet e tjera. Përzgjedhja është bërë në mënyrë shumë të kujdesshme, jo vetëm për të ruajtur atmosferën e ndryshimit të viteve, por edhe për të njohur këndvështrimet të reja të botës që na rrethon. Kur të jeni ngopur me humorin apo atmosferën festive në shtëpitë tuaja, e tek lehtasi vijoni të trokisni gotat me miqt dhe njerëzit tuaj. Më të afërt, Channel One ofron menjëherë pas ndryshimit të viteve një koleksion filmash nga emrat më të njohur të kinemas botërore, si Morgan Freeman, Al Pacino, Michelle Pfeiffer, Brad Pitt, Diane Keaton, Owen Wilson e shumë emra të tjerë të mëdhenj në zhanrin e komedisë dhe të romancës. Një mbrëmje në kanalin e Channel One dhuron gjithçka të bukur që ju dëshironi dhe ëndërroni, dhe ëndrat nuk mbeten më ëndra në Channel One. Njeriu i cili ka bërë realitet shumë ëndra të rinjve shqiptare që tashmë janë pjesë e televizionit Channel One, është presidenti radiotelevizionit Ora News dhe Channel One, zoti Yllin Droqi. Zoti Ndroqi, cili është urimi juaj për vitin 2014 për televizionistët së pari dhe për stafin e Channel One? Uroj të gjithë televizionistët e Channel One të jenë gjithmonë pranë ekranit ton për të marrë gjithmonë jo vetëm informacion, por të marrin edhe një grill të gjerë programacionesh, siç janë filmat, siç janë emisionet në Channel One, debat politik, siç është kultura, siç është sporti, siç janë lançimet e filmave. Dhe në këtë ekran unë ftoj gjithë televizionistët e Channel One-it të jenë gjithmonë pranë këtij ekrani, se do gjenë vetveten e tyre me një teknologji akoma më të re për 2014-ën. Por gjerastin këtu të falenderoj drejtuesit e departamenteve të Channel One, që nga drejtori informacionit zoti Meta, nga drejtoresha e programacionit zonja Agasi, por gjithë stafi i Channel One, që është një staf rinor, por një staf që është shumë i përkushtuar për të realizuar një ekran që të jetë sa më afër publikut shqiptar. Unë atyre i uroj fat në punë, në familje dhe mbarësi për 2014-ën. Së shpejti televizioni Channel One mbush 3 vjeç. Cili është premtimi juaj për vitin 2014 për televizionistin dhe stafin e televizionit? Normalisht kur mbush 3 vjeç është si puna një fëmije. Kur ka mbushur 3 vjeç, ecën me këmbët e tij të sigurt dhe nuk pengohet kollaj. Këtë fazë Channel One e ka kaluar dhe tashmë futet në shina të sigurta për të hecur në rrugë të sigurt
të bëhet një televizion generalist, ku do të gjinet çfarë mungon në tregun e medjave elektronike. Në ndishtni në Channel One, në televizionin që dhuron botën artistike dhe informative që ju dëshironi. Gëzuar 2014, gëzuar në Channel One. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen. Ndërkohë, ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit, channelvizuan.al, ku mund të na ndiqni për të rjet më të fundit. Këtu ndajmë bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.